Dalim pamjet ku Luiz Ejlli duke që atmosferën e ka më in në Londër bashkë me çapaçulat e vegjël momente të paharrueshme për të gjithë shqiptarët në Angli, duke u bërë një natë tepër të bukur me fenomenin e tyre, madje disa prej djemve të vegjël kanë arritur të jenë pranë tij dhe jo vetëm kaq, por duket se kanë një përshëndetje të veçantë për të gjitha ato persona që e kanë mbështetur.